Çka kem, çka ka ndodhur? Ha? A ka ndodhur, a ka deka? Kush më valla, aman alla, gjeta tani dhe unë gjeta me të vdekur atje valla, apo Çka ka ndodhur? Çka ke mu foto në një aty kom futbollist? ka keti alla me profilin tim, ata pëton se ke vënë fotot e profilit. Po më jam ja o shoh, po jo më thash më sash më shumë shërit, po çka ka, po se kanë pishkulluar burr. Po pse kusha jeni ton çuk, ton shqipnia kuna, domethënë pishkullimave. Jo, okay, se nuk janë të mira se, okay, po prap zonë normale, po ti fazovlako burr. Po shoh, unë s'përfaqësoj Shqipërinë, përfaqësoj veten time. Unë personi fjalë kam takuar 3 herë në vitër, është nga çunat më të Ha? A ka lek? Ka leka. A dhe në zotë, bashkar, të zotë. Ta ka djallë me nërë. Me ja po. Po, e ishte të lytë kune Kosovës? Ha? Atë neshin që të shkullë, së s'kam kuptu gjanë për zotë, a ishte të lytë kune Kosovës? Po nërë ndeshje pa pik lidhje, ndeshje që nuk i jekë përse shde për tumë të Kosova, dhe fitonte nuk ishe pik lidhje sepse kështë hyrë në playoff. Po mira, jam i vetë me njëri që e qyj pak normale këtë pjesën e pishlimave, jo ofenduse, po pak kundërshtytët këtë bush tani. Jo vlla. Për çfarë? Ha më bu. Por zotin, Aron, jo do të thotë vlla një gjë. Kam një këshurinë tim që është ka kërkuar të hyj me kontaren shqiptare. Më kanë kërkuar 300.000 euro me hyj vlla. Jam dakord. Betohem, nuk kam me fjalë, o shok, e kam njëri të familjes. Tani e shok, ti ke ikë, Aron, ti me çfarë mendon? Zotën po, është e vërtetë. Një sekond. Ne kena ikë shok, nuk e di sa desh ke ikë, unë kam mirë në Shqipëri 16 vjet. Po mirë, të lutem. Okej, a mundeni, më torni mund shpinë, nuk ka gjë se më rrut, unë e flas çka mendoj, nuk ofendoj. Okej, a mund të ka respekt jeri se na ka po krenoj një mirë, se edhe në poshtë, a kupton? Po shumë Okej. Ora, sigurisht. Po i këtë neshe për shembull për me kallëzu burnin Nix Pass, burnin të fuqishme me thonë skuadrës vet, a mundem këtë neshe mos ta luaj. Për shembull të rinë stol 3-0. Bura Masja ka lënë Kosovës vendin e bushifet. Nuk e dia ke pas. Po thonë gjava, po çu është tani të bashkëgol mua, nuk ka mirë, nuk ka shenjë. Çdo ti shikosh dhe kputës aty djalit, a ke në krah të majt, ke në flamurin e Zvicrës, në krah të djat, i ke gjithmonë. Po krejt mirat, po sa të ja hek kur kush të kam vlla, po me thon kundër ti të kanë më rrejt. Po problemi është kjo. Se ke një rast Kosovës, shifej tu. Shikon atë e bëj golin, nuk ndrym fare, vetëm e shikon. Ke një rast tjetër që ka pas rasti se ka gjujtur topin në port, e ka kapur tjeri. Atë pra si, po bani gol në shtralltar, si ja futi popullin, vetë po se bani ja tralltar se shiti skuadrën e vet. Ma mirë jashtë vëlla. Po ishte ndeshje o shok, ai se ka prit, se ai ka thënë nga marrë të shtëpi time, ishte ndeshje Kosova kishte 12 pikë, Zvicra kishte 18, kishte vendi i tretë kishte 6, o vëlla, ishte ndeshje fundit. Do të kuptuam, zotin e madh, aty apo zoti marr një se na ka bë thash ka një herë. Ora, ta e fishkollojmë pse ai nuk ka luajtur me Kosovën, më ka luajtur me Zvicrën. Nuk do të më përshtoj se për arsye se nuk plan, për zotin do të pagu. Të beton po. E di edhe me fakte që kanë ndodhur. E para është ajo, e dyta është dhe kjo valla, në momentin që ky person shok rritet në Zvicër, e ka parasysh në atë kohë Shqipëria, ku ka filluar losë ky me Zvicrën, Shqipëria nuk e dinte se ishte evropian, valla. Jo Kosova, se Kosova se njihte njëri fare. Jam dakord të këtë pjesë, po unë kisha thonë për shembull atë neshet kishte net jashtë do ishte kanë më bornuar. Më thonë kishte ai se ka prit fare valla, se kjo ishte ndeshje miqësore fare valla, nuk kishte pik interesin në renditje. Ata vend me prit me dorë trokite, me taku fut ndeshjes me që herë të çunin në shtëpi, e shanin. Okej, ata shoh atë folin fakt në emër stadiumit. Si më thonë si tifozi stadiumit. Futbollista Aron, kudo që vetë tifozi. Lutem, vetëm diçka ti të më kuptosh si inteligjent. Sot nuk ka luftë. I nën paqe ton botë, apo? Po them, në Amerikë këtu nën paqe se ka luftë, po. Tani futbolli, lojtarët e futbollit na shohim si luft futbolli. Na dhe një futbollist duket pothuajse si ushtar, ndeshje botërore. E din ti, se në qovë se mund, shkon në fiton botërore Shqipëria, kur të thejnë ata lejtarë për mu si me kënë partizanën duke, zisi si me të tërgu. Apo jo?
Po, ora, kam djek shumë po vitet e funit jam largu. Po priti se për mua është ushtar. Për mua si budall, si malo, një lojtar futbollit, kombëtares las. Kombëtares, për mua është ushtar klubi, pasha familjen të luftu. Tani, më duket si më parë me shpatë në dorë për zotën e madh. Tani, atë neshje, ne kuptojmë se ka bën të njëjtat e vetja mos e hedhin poshtë, ha? Na ka bën krenar edhe mos e hedhin poshtë. Edhe ato gjëse që feti e shumë tjera. Por këtë neshje u do të vetëm me nejt jashtë. Do të thonë, mi thonë alenaturit, a neshje pa kuptim, a mundem të rinë stëll për atë e them, edhe do kishte marrë këtë duar të kitet e stadiumit. Ron, shifët, lojtarët e Zvicrës e shoh, se në Zvicër kanë pas shumë shqiptarë, okay? Në momente që beshin disa gola, për shembull, dhe me Serbin, kanë bërë gjithë flamurin. Po e di, mor, nuk jena to hell poshtë. O e prapë po të them bronzë. Një që shoh, se ajo ishte se ndeshja argëtimi, se nuk she pik vlere. Marrë dhe një shembull tjetër unë. Ka shumë ekipe për shembull, ekipe jo nacionale, ekipe me skuadër, për shembull unë jam tifoz me Inter, ka futbollistë që kanë los me Interin, edhe kanë vajt me ekip tjetër, po kanë nikur në mënyrën e duhur, e kanë respektuar skuadrën. E kupton? O e portuar janë shtari, jo e vlla, pse më ngarason ti ekipet? Po, qa ushtari, po pse qa ushtari? Ai e ka fajin që ne kena shtet kurve si Kosova dhe Shqipëria, o vlla. Jo, mor, jo, nuk kena qenë, nuk kena qenë asë shtet kur, po shok, po na kanë pushtu me vëllunë, po pse tu ti shtet kur? Na kanë hejt na shtëpi do vlla, kena ik ka mik 16 vjeç, vetë e mi kanë nin na 13 na 14 vjeç. Po atë djalin e rrit zoti se ne kam djeg historinë e tij ishte burr, djalë tamam, amonjot njësh do të më nejt në tribunë burrë për respekt. Kas. Ai si në shoh të gjati. Besoj ka pas mundësinë me nejt jashtë, atë lojë. Ma, ai si futbollist dhe unë tishe, nuk mund të kërkojmë do rriun për jashtë mos luaj, se ai se ka prit. Ai ka u fut duke qeshur në fush. E ka vërsysh ta ka marrë shpëtime. Atë për mendimin jo e ke gabim, por se kam gabim fare, ose i rri gabimit temporare. Jo, çdo njeri ka mendimin e vet, asnjë mendim nuk është i gabuar. Se ti ai mendon ashtu, se po të mendonim gjithë një mendimin do. Po mirë, po ti në finalen botrojit Zvicra me Kosovën, do bante golaj apo jo? Finale. Dish, se nëse finalja botrojit ka qenë në do bante golaj apo jo, tani Kosovën? Po dhe po ta bende edhe, pse është ai Po ata çan flet ti mua pra, si çaj të thon pra? Çaj të fol? Hey, po pse ka fajin? Ai e ka fajin që Kosovën e njohën para 5 vjetësh? Po vam leti. Amxhan. Po djoj. Tani po. Më thuj. O James, lejtarët e kombëtarës nuk janë lejtarë, po janë ushtarë, pikë edhe presë, marrë, kush do me kupton, kush do me kuptu, banë se kupton atjetër. Janë ushtarë, o vlla, ushtarë, për zotën e madh si ushtarë. Metaforikisht, ata s'kanë pushën dorë, amo për mua është ushtarë, është. Edhe të betohem në zot, e kam pasur rrya shkodronin, hysen çka ka, kur ka ul kryt topit, ama me në atë rastin të betohem zot plumb ball me mujtja kshallon. Po shka e besprem, tradhtari, kombit i. A kupton, pra është për mua ushtar. Ato janë reflekse në fush. Ushtar, o shok, ushtar. Je ushtar, i po nuk ka kështu si thotë. Dhe ushtari vjen momenti kur i gjuan dhe ul kokën valla. Ishe ti. E atë pra je tradhtar. Pa, ja, s'ka lidhe, ato gjagje ndodhen. A, futbollën burse, keni bërë, sigur janë luftë ata, e kupton? Po për zotën e madh lufta kombëtarja shok. Në 2 herë që në Kosovën, Lorik Cane dhe Xhaka se pas në tim nuk duhet preken. Okej? Atëherë Xhaka, dy raste. Gjo këtu, njerë me Kosovën. Po të shikosh raste që ka lujt, me fjalë, Graniti ka los 2 raste, një me Shqipërinë dhe një me Kosovën. Njerë se ka gjujt topi, ka qenë për ballë portierit, se ka gjujt, janë vitet o vlla, e ka lënë ka portieri. Kurse me Kosovën, sa shfutur fare vetëm shikon se do i gjujt ta bëj gol apo jo. I ke vitet o vlla, ti çoj unë po deshe. E bën me tratu vendin ku atë luj. Po tani dia po. Po çfarë do të thonë, s'luaj hiç një atë lejo, valla marrë. Po s'vendos ai është, vendos trajneri valla.
Ja, se me I thanë, s'luj, o shok, I këtë lojë du të më nejtë jashtë, kam edhe ma se kuptuat, aje se mundë. Do të thonë shokët e tjerë të skuadrës, thonë pse s'lundi valla. A? Do të thonë pse s'lundi valla, do thonë. Po e për sheja të regon, moralisht nuk e përbëlloj dot, bani që ndoni, po për zotin s'fut kush me lyt me zërë, po lene këtë. Po lene po që 22 lejtarë në fut kush me zërë. A e të këtë shoko, mëse s'fut kush me lyt, për zotin jo. A ishte djali I mirë, se unë nëgjojnë një ka historinë hapë mas hapit, e isha dhe shumë patriot adhëtare, edin. Po problemi është se mirë është më shumë pa futfore. Tani mos ja fut këto shok, se unë jam tu rra me Marokin të në sektorën, vjen një shqiptar me ka me Marokin të sa rrit Marok, për zotin anë asma ka obu. Ha folim realitetin. Alo si ka baj si të mirë, arëp më mban pak zemra, folim realitetin. Tani doni me bati fosdekon me një shumicën, okej, amo, nuk ka rrallë. Jo shumicën Allah, unë mbroj personin. Jo ti, jo, se ti ke ide tua, po janë qut tonë, 1000 vetë të bajnë këtë punë. Edhe gazetar. Ta bo, si me kanë diçka po prekshme, Ja ka dhe vendi me shanë stadium të Kosovës. Unë kaq, tjera... Ja, me shaj, jo, ato për shkrima kanë qenë shumë. Jo, se dhe e kanë shap lako, I ke video të gjitha ti. Për shanë e për shkrima. Stadium, Allah. Kam qenë në stadium, unë tani në Shqipëri, Allah, shajnë futbolistët ta në Europë, Allah. Tifoz janë I ndër, Allah. Në sport, për shembull, të që se Milan një lunë me Partizanin, e më kupton? Nuk ka patriotizëm, të se gjysa janë lejtarë të ujtë, përzim, kupton që të më thonë? Nuk e shikoj ashtu, në kombëtar janë është diçka e shenjtë, ajo është. Ore ishte, nuk është ajo ndeshje, nuk ishte ndeshje me rëndësi, ishte ndeshje miqësore, Allah. Jo, më shumë se janë për play-off ato, pikë të play-off-i duhet me më Disa pika Kosova, sa pika Zvicët, I qarë rezikone, ta the mund tani, pritë, se më mend mirë. Po më gjatë se kështë 12. Dhe do më thoshti rezikonte gjë, apo së rezikonte gjë për të sharqur në botës. Ide Allah. Atere. Se nda, ka e kënë. Valla, Zvicra ka 14 pikë. Fa. Kosova ka 11, Slovenia ka 4 pikë. E të eto, nuk rezikon me kalu prej play-off-it, jo. Tani Allah, ta të lutë për qef tani, ti mera shanë që me fjell e ullë tjetrin kotë, se s'ka pik lidhje, e ka pësësh. Se deri di ata që shanë aty, kur bëri gol kundra Serbis, ja alpinin gjithë, kurse tani e shajten, në shpit vetë. Në shpit vetë, po në uniform tjetër. Tani ju nga troni luftën me futbol, Allah. Jo, kombëtari është luftë. Nuk është sport, po për zotën, po. O Aron, nuk e zgjedh ti me jetu në Itali, Allah, me bë buxhet për buxhet Itali, se bë burgu shpitime, Allah. Mirë, kusha mirë. Unë e shoh si luftë kombëtare. Po e mora vesh, po ai, o shok, ta e njerë se kanë ikur e shok, nga internimi që kanë pasur, kanë ikur nga kushtet që kanë pasur, kanë ikë në Zvicër, I kanë dhënë mundësi tjetri mu bë robë, Allah. Po që do bëj, po ti që ja fëmija jot nesë do lozi, do ketë mundësi për shumë me lujt me Italinë, s'do vej me Italinë? Po, do të vej me Italinë, edhe ku në Shqipnis me lujt fëmija e ma? Mos këthet të shpia ma, pasha familje. Jo me përtit për e stadion, po, dhe lidhin kom shtatit. Ke shëzisht? Ure në Itali jam une. Në Itali jam edhe përtit për zotën e malë. Që? Në jem në Itali. Që? Nuk u kom vunë. Se kom bjën dritare tja, shashe? Jo, shak janë lule. Po shqipe thash ku ke... Shqipe ku ke flamurin. Edhe në Itali. Po se do të jasë nësem në Itali, tash unë I kollën në Dubai, po së bëhem I Dubai. Që do të thotë, një të bajon, morë me të bëhem, kune të mime, jo, po se s'ka shansë për zotë, nuk më morë për lek, s'ka marë më bëhet italiano vero. Më morë për parë, o shë. Oja, se më intereso që me njëri, apo s'kotë se mbruët, I shto me dhejën edhe I shto të desë. A I djali janë është djali mirë, ishte edhe I kulturume, edukume, s'folja si gjanë, pëlqej reagimi ti, qëtësia ti,
Më kanë pëlqyer shumë gjona ti edhe nuk e hedhin poshtë, ama djeu, ama po do të vetëm të thonë, stop, unë nuk du me lujtë kune, a mund të rinë në pankinë. Du të rinë pankinë, kas. Asë gjë më shumë. Vetëm të rinë pankinë. Asë gjë, si ka pasur, edhe do ishte marrë respekt. Në fund, eshës më qume i përshnet tonë. Kas, asë gjë, dyja po të stabil. Dham, o burë, dham, edhe kuptoj edhe pikshikimin e ati, amo dhe të me kuptoj edhe publikut i dham, se bile sidomos publiku i Kosovës, sidomos populli shqiptarët e Kosovës, preken mo kalaj se na të kjo pjesa e identitetit, o gjenjë. Besëm vlanë, nuk e di sa më kuptat. Na për 50-60 vjetë këna vujtë për bukë, ti e din, me në Hoxhën, po shqiptarët e Kosovës kanë vujtë për identitetet, jo për bukë. Edhe kjo është pjesa ku i tha më shumë të mo, alla e këtë du të me padit. Nuk jem të justifiku, kur një në nënë. Amo prekesh, o vlad, preke të burë, prekesh, a një kuptën shumë mirë, burë, që të më thonë. Nuk asë ishte të lujtë Milani ose një skuadër qytetit, kështu për shumë, qenë këtë lega, qenë këtë sene, po që bëra botëror, o kushë. Po kuptën, për Kosovë, për Shqipninë, si finale ashtë, se s'këna në së të mërim në fund, jo, për një të janë, një të të njëshë, jo. A janë denim një, thash, na ka bo krajnarë, e ka marrë dhe gjubë, në zgabosha për atë rasën e Shqipunjës, ka marrë dhe gjubë edhe në ziku shumë, kur bo një goli ku në Shërbis. Edhe këtë në e di se e ka pa marrë 100 mirë më zgabosha, kur ka pa bo Shqipunjën në Shërbis. Po problem një se, vetëm mos në dalë më më kash, në fush fare. I ka qemë së një të rritë zotit, edhe djallin e rritë zotit. Ciao, Kusha.